thell dhe një fandjenje distopiane për këto pretendime të rrejshme të persekutimeve nga një vend që është njohur që ka kryer gjenocidin e fundit të shekullit të 20 dhe pastaj kërcënimet autoritare ndaj paqes dhe sigurisë. Ky Këshilli i Sigurimit ka krijuar Tribunalin e Hagës në vitin 1993 për shkak të shkeljeve të rënda dhe krimeve sipas Konventës së Gjenevës. Serbia ka urdhruar, planifikuar dhe kryer vrasje, tortura, gjymtime, gjenocid në Srebrenicë dhe në Kosovë. Studiuesit e ndryshëm kanë treguar se si përdhunimet janë përdorë si mjet lufte. Brutaliteti asaj që është kryer kanë ndryshuar të drejtën ndërkombëtare humanitare për gjithmonë. Nga kjo vuajtje, Kosova doli nga lufta si simboli luftës për dinjitet dhe triumf i të drejtave të njerëzit. Dhe nuk kemi qenë të trishtuar, kemi ndërtuar veten në një shoqëri shumë etnike e shumë kulturore që sheh përpara me një shtet solid demokratik. 16 vjet pas pavarësisë dhe një çerek lufte, një çerek shekulli luftë pas luftës që ndrojmë krenar një republik për të gjithë, shoqëri shumë etnike për të gjithë. Dedikimi i qeverisë sonë për dinjitetin, sundimin e së drejtës, ka shtrënguar edhe ekonominë. Që nga intervenimi i NATO-s, jemi angazhuar në mënyrë aktive me shumë alat për të krijuar institucione demokratike efikase. Në 3 vitet e fundit, ekonomia jonë është rritur shumë me 6.2% rritje mesatare. Kemi dyfishuar investimet e huaja direkte dhe eksportet dhe kemi rritur me 2/3 në të ardhurat tatimore pa ndryshuar as pak politikat fiskale. E kemi kthyer këtë rritje në pakon më të madhe fiskale, siç është theksuar nga Banka Botërore për të ndihmuar qytetarët drejt për drejt dhe bizneset në përballjen e tyre me shpenzimet në rritje. Kosova është historia e suksesit të ndërhyrjes së NATO-s në pranverë në vitin 99 dhe një mësim frymëzues se si zhvillimi ekonomik dhe progresi demokratik mund të shkojnë dorë për dorë. Përparim është theksuar nga një numër organizatash ndërkombëtare. Me 2023, Freedom House ka raportuar që Kosova renditet e para në Ballkanin Perëndimor, e dyta në Evropë dhe e treta në botë për avancimet e të drejtave civile. Jemi përmirësuar me 22 vende për më pak se 2 vjet tek raportuesit PACOFI dhe në indeksin e lirisë botërore, 21 vende më lart në indeksin e Transparency International për sa i përket perceptimit të korrupsionit që prej se jemi ardhur në pushtet. Rritja dhe miqenia jon ndahet me pakicat. Ne me krenari themi që e zbatojmë kushtetutën me masat më të larta të mbrojtjes së drejtave të pakicave. 20 ulse të garantuara në parlament nga 120 total, prej të cilave 10 janë për serbët veçanërisht. Për perspektivën e gjithë popullatës në Kosovë, 1.8 milion banor, ndërsa komuniteti serb është diku rreth 4%. Serbët në Kosovë po ashtu kanë 10 nga 38 komuna. Pra, mbi 25% të tyre. Jemi siguruar që të ndajmë një pjesë substanciale të bugjetit për ta dhe betemi të sigur që gjua serbe është gjuhë zyrtare çdo kund. Punojnë në mënyrë aktive në të ndihmuar nga OIQ-t dhe organizatat ndërkombëtare për të ngulitur këto të drejta. Vitin e kaluar, Ministria e Komuniteteve dhe Kthimit, udhëhequr nga një serb, ministër serb, ka ndarë miliona për 265 grante për OIQ, për bujq dhe bizneset vogla nga komunitetet jo shumic. Shumica këtyre fondeve i kanë shkuar serbëve të Kosovës. Këtë muaj po lansojmë një iniciativë të re, një nisëm të re, për të mbështetur punësimin për mbi 2000 banor të 4 komunave veriore. Kjo përpjekje do të lehtësohet nga agjensia jone e punësimit në komunën e Leposavicit, një komunë me shumicë serbe. Ministria Financave
dhe programi i zhvillimit ofron edhe bursa për të rinjtë serb. Programi Uni i Eficiencës Energji subvencionon ngrohjen dhe pajisjet ngrohësat që është eficiente në energji, ku mbi 20% i takon komunitetëve jashtëmit bashkë me serbët. Kemi ndarë fonde për ndërtimin dhe riparimin e shtëpive në komunitetin serb dhe ofrojmë 5.6 milion euro tutje për komunat me shumicë serbe këtë vit. Grantet e arsimit për këto komuna janë 20% më të larta për student krahasuar me të tjerë. Në periudhën 2008-2022, 10 komunat me shumicë serbe kanë gëzuar mesatarisht 62% buxhet më të lartë për kokë banorët se sa për banorët tjerë në Kosovë. Në vitin 2024, Ministria e Komuniteteve dhe Kthimit ka buxhetin më të madh, rritjen më të madhe të buxhetit përveç Ministrisë së Kulturës, Lindjes dhe Sporteve, që ka investimet për lojrat mesdhetar 2030. Zyra kryeministrit, deklaratat të shtypit lëshohen në shqip dhe në serbisht. Në çdo herë për te i kësaj mbledhjet e qeverisë, po ashtu transmetohen drejt për drejt në shqip dhe serbisht. Ideja që Kosova po kryen spastrim etnik apo persekutim ndaj komunitetit serb është thjesht gënjeshtër. Gënjeshtër që është demantuar nga shumë organizata publike ndërkombëtare. Parlamenti Evropian vitin e kaluar ka miratuar një rezolutë duke i kërkuar autoriteteve serbe dhe mediave që të përmban nga gjua urrejtjes ndaj kosovarve dhe shpërndarjes propagandës për spaslimin etnik dhe pogromët në Kosovë. Vitin e kaluar, Komiteti Helsinkit për drejtat njeriut ka shprehur detajisht se si qeveria e Serbisë përhap frikë me rrezikimin e rrejshëm të serbëve në Kosovë për të radikalizuar shoqërinë dhe për të krijuar atmosferë toksike në të cilën marrveshja me Kosovën do të refuzohej. Pretendimet të rrejshme janë demantuar edhe nga Iniciativa Evropiane e Stabilitetit, një institut në Berlin dhe Vjenë, që ka siguruar dokumente nga institucionet zyrtare serbe vetë. Statistikat zyrtare për sa i përket sigurimeve shëndetësore, regjistrimit në shkolla, pranuesit e pensioneve, shkalla lindjes në spitale, tregon që përqindja serbe që jetojnë në Kosovë i përgjigjet atyre që jetojnë në Serbi. Pra serbët që largohen nga Kosova, edhe ata që largohen nga Serbia, e bëjnë këtë për të kërkuar mundësinë e Evropë, jo për të ikur ndonjë spastrimi fiktiv etnik. Tani, të fokusohemi tek trajtimi nga Serbia i shqiptarëve etnik atje sot. Fushata spastrimit etnik që bëhet në mënyrë administrative, qeveria serbe sistematikisht i ka hequr mbi 4200 shqiptarë etnik nga regjistri civil në Medveç dhe mbi 2000 në Bujanoc. Kjo shlyrje e njerëzve ka pasoja të prekshme. Viktimat nuk kanë më qasje në letër njoftime, pasaporta, shërbime mjekësore, ndihmë sociale, regjistrim të veturave, transakcione pronësore, pensione dhe të drejta votimi, pra i bën ata të jenë pa shtet. Kjo lloj fushate është metode depopulimit, shpopulimit të shqiptarëve. Shqiptarët atje nuk janë shënjestra vetme e regjimit autoritar serb. Më 2 janar të këtij viti, redaksia Guardianit e ka përshkruar këtë si kapje të shtetit. Par pak orësh, Parlamenti Evropian miratoi me shumicë dërmuese një rezolutë që bën thirrje për hetim ndërkombëtar në parregullsitë e zgjedhjeve që janë mbajtur në dhjetor, duke përmendur manipulimin e zgjedhjeve, abuzimet verbale dhe mediat të ruse që janë angazhuar në keq informim në emër të qeverisë. Serbia është parafruar me Rusinë. Është i vetmi vend evropian përveç Bielorusisë që nuk ka vendosur sankcione pas sulmit të Putinit ndaj Ukrainës dhe vepron si kal troje i Putinit në Balkan në një luftë gjeopolitike ndaj botës demokratike. Kur kam qenë i burgosur politik në Serbi në moshën 24 vjeçare, për një 2 vjet e 7 muaj, dëgjoja gardianët aty që gëzoheshin shumë dhe eufori. Një ditë, ishte 11 shtatori 2001, ai sentiment jo demokratik dhe autoritarizmi mafioz dhe tortura
mbesin enda të përhapura. Tani ti kthehem çështjes së bankës qendrore dhe rregullores për operacionet në para të gatshme që ka hyrë në fuqi me një shkurt. Që të jem absolutisht i qartë, rregulloria nuk bën asgjë, as nuk e ndalon e as nuk e pengon qeverinë e Serbisë prej ofrimit të ndihmës financiare për serbët e Kosovës. Çfarë do lloj sugjerimi i kundërt nuk është asgjë tjetër përveç propagande të rreshme dhe nxitje e tensioneve etnike. Rregulloria përpiqet siguroj transparencë dhe ligjshmëri të importit të parave në Kosovë në përputhje me kushtetutën dhe pastaj vetë politikën monetare të BE-s. Të njëjtat rregulla vlejnë për të gjitha importet e keshit nga cili do vend, nga cili do valutë. Dhe nuk ndalon transferet e para e dinarëve nga Serbia, e as nuk i ndalojnë transferet e dollarëve nga Amerika, funtave nga Anglia apo lekun nga Shqipëria. Banka qendrore është përkushtuar për të bërë çdo gjë që mundet për të siguruar që serbët e Kosovës të jenë në gjendje të pranojnë mbështetjen financiare nga Serbia pa kurfar ndërprerje, pa kurfar pengese. I ka dërguar letër homologës së saj Bankës Nacionale të Serbisë duke propozuar marrëveshje për transferet e fondeve në mënyrë të lishme në pajtim të plot me rregulloren e re. Dhe qeveria jonë është plotësisht e përkushtuar që të siguroj një tranzicion të lehtë me një kohë të mjaftueshme për të edukuar, informuar në vend së të vendosë ndëshkime për mos zbatim. Jemi të përkushtuar që të identifikojmë së bashku mënyrat dhe mjetet më të mirat mundshme për të siguruar vazhdimësinë e transfereve të parave nga Serbia tek komunat e liqme apo tek ekonomit familjar. Regulore e bankës qëndrore nuk përpiqet të dëmtoj as një grup të qytetarve, por që të mbrojë të gjithë qytetarët të secilit komunitet etnik nga kërcnimit e krimit organizuar, trafikimit e armëve dhe pasimit e parave. Gjitha këto aktivitete mbështetet tek lufta ndaj grupeve kriminale që marrin para nga kufiri me Serbi. Qytetarët në veri të Kosovës, shumica dërmuese e cilve që janë serb, kërcnohen absolutisht çdo ditë nga këto grupe të armatosura. Qytetarët serb tanët përballen me friksim nga grupet kriminale që i diktojnë veprimet e tyre që nga protestat e ditë tek votimit. Ata që nuk i bindën kanë vetura të djegura dhe i kërcnohen familjarët. Kur serbët e Kosovës kërkojnë të takohen, nuk mund t'i bëjmë takimet publike sepse jetët e tyre, jetesa e tyre kërcnohet. Kjo duhet të ndalohet. Beogradi nuk mund të lejohet pa fund që të financoj kriminalët e vetë e terroristët e vetë në Kosovë pa rjedha të tila, me rjedha të tila të pa deklaruar që janë të pa liqme në Kosovë. Dhe kjo të ndëruar antar të këshillit sigurimit. Kjo është burimi i vërteti histerisë së Serbisë për regulorën e bankës qëndrore. Beogradi ka thirrur alarmi jo për shkak të këmbimit të dinarit me euron, por sepse po ndalojmë fas me para në kufi. Dhe ata ankohen jo për shkak të brengës për qytetarët serb të Kosovës, por sepse ato tubacionet e parave në veri të Kosovës po ndalen. Ky takim dhe propaganda dhe pasaj urrejtja që është shprehur nuk është asgjë tjetër përveç një fushate nga një regjim autoritar. Ne kemi mbështetjen e gjerë nga partnerët ndërkombëtar, aleatët ndërkombëtar në luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Banka qendrore dhe rregulloret e saj janë po aq esenciale për atë luftë, si policia, si prokurorët, si gjyqtarët. Në disa mënyra, nuk jemi të befasuar që Serbia do të krijonte probleme nga procedurat demokratike. Që prej përfundimit të luftës, qeveria serbe u dhequr nga shumë njerëz që kanë mbajtur pozita të larta edhe në pushtetin e Miloševićit, duke përfshirë edhe zotin Vučić këtu, si ministri propagandës e Miloševićit,
ka shfrytzuar çdo lloj fuqie e imagjinate për të gjetur mënyra të reja për të terrorizuar qytetarët. Serbia jo vetëm që promovon mohimin e gjenocidit, por edhe vazhdon ta kryej atë. Pasi që lideri opozitar Sandulović kishte kërkuar falje për krimet e luftës së Serbisë në Kosovë dhe shtroi lule në varrin e një viktime 7 vjeçare. Shërbimi sekret e arrestoi në janar të këtij viti, e rrahu dhe në humbje të vedijes dhe e paralizoi. Në ndërkohë, gazetari serb Radomar Dimić, që ka banua në Serbi, publikisht ka theksua që ai planifikon të kthehet në Kosovë, sepse regjimi autoritar i Vučićit e ka bërë jetën të padurueshme për gazetarët atje. Dhe tash që po flasim ka arritur në Kosovë. 25 vite pas luftës, Serbia vazhdon me këto përpjekjet për ta rikthyer Kosovën. Një rast i qartë i kësaj ndodhi me 24 shtator të vitit të kaluar, rreth 80 trupa paramilitar të organizuar dhe mbështetur nga Serbia filluan një sulm të paprovokuar ndaj patrullës policore në Kosovë, duke rezultuar me vdekjen e një polici afrim Bunjaku dhe lëndimin e dy të tjerëve. Përkundër përpjekjes terroriste për të përdorur edhe pelegrinët e pafajshëm si mburoja njerëzore duke u përpjekur për të gjetur ato viktima. Policia jon i ka shmangur këto viktima. Me 27 shtator, Serbia shpalli periudhë zie 3 ditore për terroristët e vrarë nga policia e Kosovës dhe nga operacioni antiterrorist. E vërtetë që sot, zoti Vučić po rikujtonte disa serbë që ishin plagosur apo lënduar në incidente të ndryshme, por nuk i përmendi 3 serbë të vrarë. Pse nuk i përmendi këta? Sepse e di që ata kanë qenë terrorist të financuar, mbështetur, orkestruar nga i vetë. Dhe mu për këta, 3 serbë të vrarë nuk u përmendën fare. Ndërsa me 29 shtator, shtëpia Bardh dhe këshilltari i sigurisë kombëtare kërkoj vëmendjen e gjithë botës për zhvendosjen e armatimeve dhe ushtrisë së madhe afër kufirit me Kosovën. Dhe pas këtij presioni ndërkombëtar, Serbia i tërhoqi forcat të veta. Ndërkohë, policia e Kosovës gjeti një tërsi të madhe dokumentesh që u lanë prapa nga terroristët që po iknin me vrapë në Serbi. Dokumentet tregonin që në sulmin e 24 shtator kishte plan më të madh për të aneksuar një pjesë të veriut të Kosovës me një sulm të koordinuar në 37 pozita të ndara. Pastaj do të krijojë një korridor për të mundësuar një furnizim të vazhdueshëm të armatimit dhe trupave nga Serbia. Në muajt vijues, Serbia ka refuzuar thirrjet ndërkombëtare për të ekstraduar terroristët në Kosovë ose për të kërkuar llogari nga ata. Lideri paramilitar i këtij sulmi, Milan Radojčić, i sankcionuar si zëvendës president i Lista Srpska, partisë politike në Kosovë, ende gjendet i lirë në Serbi, ashtu si edhe Serbia, i ka ikur sankcioneve ndërkombëtare për rolin në këtë sulm. Radojčić ka një kërkim arrest, një urdhër arrest që është nxjerrë në shtator dhe Serbia e ka ignoruar. Kjo pandëshkueshmëri është e papranueshme, por edhe rrezikshme. Siç e ka thënë presidenti Biden në tetor të vitit kaluar, historia na ka mësuar që kur terroristët nuk paguajnë çmimin për terrorin e tyre, kur diktatorët nuk paguajnë çmimin për agresionin e tyre, ata krijojnë edhe më shumë kaos, edhe më shumë shkatrim. Ata vazhdojnë punën e tyre. Këto janë fjalë shumë të mençura. Serbia duhet të jap llogari për terrorin dhe agresionin e vet, për ndryshe do të vazhdojë me ta. Këto akte alarmuese të Serbisë për terrorizëm e bëjnë edhe më urgjente kërkimin për zbatimin e obligimeve të marrëveshjes bazë të arritur midis dy shteteve tona. Vitin e kaluar marrëveshje është lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe reflekton angazhimin e ri të Bashkimit Evropian në zgjidhjen e konteksteve midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe pastaj është miratuar si ligjërisht i obligueshëm nga Shtetet Bashkuara. Obligimi i Bashkimit Evropian lindin nga rezoluta Asamblesë së Përgjithshme 64 thyr për 2298 me 12 maj vitin e kaluar. BE-a e njoftoi sekretarin e përgjithshëm që marrveshja midis
Kosovës dhe Serbisë ishte arritur. Hapi vijues logjik do të ishte që BE-ja ta regjistronte formalisht këtë marrëveshje në Kombet e Bashkuara. Marrëveshja bazë e përcakton ato standardin e njohjes de facto në bazë të traktatit bazë të vitit 1972 midis dy Gjermanive. Marrëveshja e përmend kartën e OKB-s si drita udhëzuese që rregullon marrëdhëniet midis dy vendeve tona dhe vë mbi palët një numër obligimesh duke përfshirë zhvillimin e marrëdhënieve të mira fëqinjësore si specifikohet në nenin 1, të angazhohen me njëri tjetrin në bazë të barazisë sovrane dhe të respektojnë integritetin territorial të njëri tjetrit sipas nenit 2, të përmbahen nga kërcënimet apo përdorimi i forcës si specifikohet në nenin 3 dhe obligimin e Serbisë që të mos pengojë antarësimin e Kosovës në çfarëdo lloj organizate ndërkombëtare si specifikohet në nenin 4. Inovacioni është që të ngritet marrëdhënia de facto midis vendeve në nivel të barabardhëve sovran për te njohjes së thjesht të simboleve institucioneve dhe një avancim të lehtë zyreve ndërlidhëse. Fatkeqësisht gati një vit pas kësaj Serbia vazhdon të vuaj nga një pishmon. Kryeministrja Brnabić i ka dërguar letër BE-s me 13 dhjetor duke thënë që marrëveshja nuk është ligjërisht obligative. Serbia po ashtu refuzon dy obligime kyçe që të mos pengoj antarësimin ndërkombëtar të Kosovës dhe të mos respektoj integritetin territorial. Ky refuzim, ky i fundi sidomos, tregon për opsionin e mundshëm të invadimit të Kosovës. Në këtë prapavi, në nënshkrimi marrëveshjes nuk është vetëm formalitet, është e vetëmja garanci për implementimin e saj të plot dhe të pakusht, edhe për paqen e sigurinë në Ballkan. Për kundër ofertave të mia të përsëritura, zoti Vučić ka refuzuar të nënshkruaj. E ftoj të nderuar të këtij takimi, të nënshkruaj këtu sot më njëherë, duke theksuar rolin krucial të kartës OKB-s në këtë marrëdhënie. Ky akt simbolik do të demonstronte përkushtimin e tij për marrëdhënie paqësore me Kosovën. Kosova kryesisht njihet në gjithë botën për masakrat dhe spastrimin etnik nga regjimi Miloševićit, por pak njerëz e dinë që kjo ka qenë vetëm një kapitull i fundit në një histori shekullore të krimeve shtetërore ndaj shqiptarëve të Kosovës, duke filluar me Ilija Garashanin. Në shekullin 19, figurat udhëhecëse kishin shkruar 24 plane për deportimin apo shfarosjen e shqiptarëve të Kosovës. Historia popullit ton paraqet një prej betejave antikoloniale të gjithë botës. Gjenocidi në vitin e 90 ishte vetëm kulminacion i një shtypje që kishte filluar shumë më parë dhe që kishte bërë jehon të qytetarët e shumë shteteve. Tani, njohja historisë dhimshme të shtypjes dhe dhunës që është përjetuar nga populli ynë, ne jemi të përkushtuar që të mbrojnë të drejtat e secilit individ. Përvoja tona të kaluara na ka ngulitur tek ne një dëshirë të thellë për të krijuar një mjedis të sigurt të gjithëpërfshirës për secilin. Si shtet që ka tej kaluar kundërshtie si te të mdha, ne aspirojmë të jemi fanar i solidaritetit dhe i respektit për drejtat e njerëzit. Faleminderit. Duhet falenderoj zotrin Kurtin për deklaratën e tij. Tani e jap fjalën atyre anëtarëve të këshillit që duan të deklarohen. E jap fjalën përfaqësuesit të Federatës Ruse. Спасибо, госпожа